Tha profeti erë, Omer, Omerit, me gjerë i përgëzum me gjenet. Tha, në qofë se ke fat, shu i tha, në qofë se ke fat, ta takosh Huesin nga Jemeni. Profeti se kështë taku në jere, kështë lajmru Gjebraili. Qofë se takon atë, Huesin dhe ja përshkrujt i shenjat, ati nuk ja këthen Zotit lutjet mrafsh. Po e takove, thuj, kërkoj Zotit më fali mu. Omerit madhë, imagino që a fame kishte kë njëri, dhe kur Omeri ishte i pari muslimanve, vishin grupe nga Jemeni dhe i pyste, është Huesi me ju? Dhe i thonin jo, deri sa erdi grupe që Huesi ishte me to. Tha, është Huesi me ju, dhe ja përshkruan, dhe i thonë ato, po që donë? Njeri i thjesht, unë jam, tha njeri i pari fisit, dhe tip qofë se donë dialogosh më ke mua. Tha, jo, s'kam pun me ty, Huesi është me ju, po sile Huesi këtu. Edhe erdi për para Omerit madhë. Tha, Huesi je, po. Nga ky fshat, po. Pastaj ke shku të jetosh në këtë vend, po. Ke pas këtë smundje, po. Smundja të shiru dhe të ka ngeli shenjë në vogël trupin të në këtë vend trupit, tha po. A e ke nënën gjallë, tha po. A je respektu si pa fund ndaj saj, tha po. Tha më ka folë profeti a.s. për ty. Asun s'kam njoft as profetit, Gjebrail Emini i kështë të regu për Huesin. Tha a je ti që e respekton nënën në mënyrë maksimale, tha po, nënën e kam gjallë. Tha Ues, më ka thoni dërguar i Zotit që ty lutjet nuk të kthehen mbrapsh. Lutju Zotit më falë mua. Omeri ishte më i mirë se Uesi në fakt. Po modestia dhe fjala profetit ta qonde në vetë. Ditë gjykimi, Omeri është shumë më lartë se sa Uesi, së është ka shok dhe afër profetit i përgëzuar me gjenet me mirësi pa fund. Po shive dhe Uesi çfarë vame, për çfarë? Respektus për nënën e vetë. Dhe i ngreti durat i tha, o Zot, fale Omerin. Kur shkoj atje pasaj që shkoj për tjetu, ju hap lajmi që Omeri, Ibn al-Khattabi, shoku i profetit, i ka thonë Huesit, bo lutje për mua se si kthehet lutja, dhe ju afrun njerëzit nga gjitha anët duke i kërku që të luste për to, deri sa i dit hiku dhe nuk është farë më u fshe, sepse nuk donë të që tjeton dhe midis njerëzve me këtë famë të madhe. Thojnë djetarët, për shfarë e mori këtë famë, respektua si jashtë zakon që mdaj nënës ti, dhe Zoti i gjithësisë tha, gjenneti është në këmbët e nënës, dhe femra është e vlerësuar si femër, shumë e vlerësuar si vajzë, e vlerësuar maksimalisht si bashkëshorte, dhe pa krahasueshme nuk gjendet fjalë në fjalor për ta përshkruajtë atë si nënë. Kështu e vlerësoi Zoti i gjithësisë dhe Islami femrën, tjerat pastaj janë pralla, Zoti na ruaj të na boft nga besimtarët e mirë, ja Rabbel Alamin.